Dar o tai sima puna tai cu? Da. Dar se e mriu. Ia, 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 și șke e, bur. Te ia thot de kapi shilci, ia hana po ke shilci. Și fa. Po, și șo ai. Se ke shilci cu de ke chuet strafi. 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 Kalem. Si te kalesh strafin? Po, strafi, bon shpërndajen, shpërndajen e ujit, shpërndajen, shpërndajen e elektrikut. Po, e kurrentit. E kurrent. Vjen këtu. Po, ti kush ha? A ne takon vajderin. Si të rego? Vajderin shpërde bë punën. Me një fjallë, shështu puna elektrohutit? Elektrohutit. Po, s'ka një vej për elektrohut? Hap strafin? Po, po. Kjo strafi? Po. Kjo vajderi. A ne kalion direktu. Ku ke budoni, jo? Ku vajderi? Ku vajderi taj? Ku a strafi është ti? Strafi aki. Po, si shbonaj? Shpërdeja e ujtë, shpërdeja rrimën elektrike. Orë të i rrimën, ha ha. Original që ku shpërdeja të ujtë, kështu, një strukturë ka. Një strukturë ka. Një strukturë ka, më që e... Ha, më të hithë poshtë ato. Si ki shpërdeja, unë du, të këmë të shtejë. Po ka atrajt ljujtë me. Po letë ljujtë me që kjo... Po ka atrajt strofa se nuk morim vesh në atë. Po kjo... A i shpërdeja, në shpërdeja... Jo, jo, kjo straf kjo. Drita elektrike, jo, po, po, po. Dhe bëtë shpërndarje, si të bëtë shpërndarje. Vjen ke botoni këto? Vjen ke botoni këto. Ki, quhet? Ki, jo, ki quhet vajderi. Tak, vajderi. Brrrr. Unë ujtë. Dhe gjo, pa të nga të